Përshëndetje të gjithëve. Jemi në këtë komunikim periodik për të informuar qytetarët për punën që sistemi shëndetësor është duke bërë me qëllim kufizimin e përhapjes së COVID-19, si dhe masat që po ndërmarrin në përballje me këtë pandemi. Tashmë thuajse prej 10 muajsh, mjekët, infermierët, skuadrat e epidemiologëve, të urgjencës kombëtare, laborantëve dhe i gjithë ekipi i shëndetësisë janë në një përballje të pazakontë, të mundimshme e të stërgjatë me COVID-19. Gjej rastin t'i falenderoj edhe një herë, sepse nuk kanë qenë muaj të lehtë në këtë përballje, por edhe sepse duaj që t'i inkurajoj, t'i motivoj dhe t'i mbështes për atë çfarë do të sjell situata në vijim, pasi nuk do të kemi muaj të lehtë në këtë përballje me epidemin COVID-19. Puna jonë nuk ka ndalur në asnjë moment për të garantuar mbrojtjen, mbështetjen e stafeve mjekësore, rritjen e kapaciteteve të sistemit shëndetësor me qëllim për t'u përgjigjur nevojave për kujdes shëndetësor për çdo qytetar shqiptar. Për mjekët, infermierët, laborantët, epidemiologët, stafet tona të urgjencës kombëtare, të gjithë stafet e shërbimeve mbështetëse në frontin e parë të luftës me COVID-19, janë mbështetur me bonusin special të vënë nga qeveria shqiptare që në momentin e parë përballjes me këtë epidemi. Një fond prej 8 milion eurosh deri më sot është dedikuar pikërisht për mbështetjen speciale për stafet tona në teren, në spitale dhe stafet e operatorit kujdesit shëndetësor. Kemi siguruar dhe do ta bëjmë deri në fund mjetet e mbrojtjes personale për stafet tona mjekësore. Kemi dyfishuar kapacitetet me shtretër në dy struktura të reja në Tiranë dhe sot kemi 550 shtretër në funksion në 4 spitalet COVID. 1600 shtretër për përballimin e situatës me përfshirjen sipas skenarëve në spitalet rajonale. Forcuam kapacitetet spitalore me pajisje mjekësore për fuqizimin e spitaleve COVID dhe spitaleve rajonale për përballimin e epidemisë, jo vetëm në pikpamje të muajve të parë dhe në afat shkurtër, por gjithashtu dhe në përballje me vjeshtëdimrin në mbështetje pikërisht të planit tonë të vjeshtëdimrit. Sistemi shëndetësor në fillim të kësaj epidemie numëronte rreth 200 respirator dhe ventilator, nëse i referohemi muajit mars. Sot në sistemin tonë, në spitalet COVID dhe në spitalet tona rajonale kemi 483 respirator invaziv dhe jo invaziv, respirator transporti të dedikuar pikërisht në funksion të mbështetjes të terapive intensive në strukturën tonë spitalore në të gjithë fondin. Kemi siguruar prej momentit parë në vijim terapitë e mjekimit me medikamentet sipas protokolleve në shërbimet spitalore të njëjta këto protokolle me vendet e tjera pas një mungesë dhe falas për qytetarët. Kemi garantuar barnat falas për pacientët me simptomat lehta apo të moderuara pranë mjekut familjes, pra gjithmonë për paketën bazë të trajtimit ambulator në banesë, duke garantuar dhe financimin për 2021-shin, një fond për 1.2 miliard lek të vendosura në buxhetin e shëndetësisë për vitin 2021, ndërkohë që kjo mbështetje ka nisur prej muajit nëntor dhe qytetarët nëpërmjet mjekut të familjes janë duke përfituar falas barna sipas formave të sëmundjes të vlerësuara nga mjeku bazuar në udhëzuesin e miratuar nga komiteti ekspertëve. Jemi angazhuar ashtu sikur se ju kemi informuar në disa drejtime për të patur vaksinën anti-Covid në kohë dhe si që mi zotuar, dhe të ofrojmë falas për qytetarët. Por sot, jemi këtu me një tjetër angazhim
i cili bëhet realitet. Ashtu si kurse e kemi thënë dhe përcaktuar në strategjin tonë të vjeshtëdimrit, në funksion të kufizimit të përhapjes e infekcionit dhe të ndërprerjes së zinxhirit të infektimit COVID, bazuar në vendimin e komitetit të ekspertëve, kemi marrë të gjitha masat në kohë për përfshirjen e testimit të shpejt të antigenit. Për pos rritjes së kapaciteteve që përgjatë këtyre muajve ka ndodhur në me metodën klasike atë të PCR-it, ku sot janë funksional 4 laborator publik në funksion të këtij testimi. Për sa i përket përfshirjes së testimit të shpejtë të antigenit, kemi siguruar në kontratën e parë 100.000 teste të shpejta të antigenit, teste të cilat janë të njohura nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, që janë tashmë të disponueshme në vendin tonë, gati për të vendosur në funksionet të testimit, diagnostik dhe hetimit epidemiologik. Testimi i shpejt i antigenit do të nisë nga dita e hënë, fillimisht në Tiranë, dhe janë epidemiologët që do të kryejnë një kuadër të hetimit epidemiologik në vatrat e evidentuara që do të vlerësohen prej tyre dhe që kanë një rëndësi kyçe për transmetimin e infeksionit, bazuar në udhëzuesin e miratuar nga Instituti i Shëndetit Publik dhe nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Në fazën e parë, pra, duke filluar nga dita e hënë, fillon testi i shpejt i antigenit, që do të jetë i disponueshëm dhe në një shtrirje të shpejt në të gjithë njësitë vendore të kujdesit shëndetësor. Kujtoj dhe informoj dhe qytetarët që njësitë vendore të kujdesit shëndetësor janë struktura që aktualisht kryejnë testin klasik, pra atë të PCR-it që bëhet dhe sot dhe pra 10 muaj është kryer pikërisht nga strukturat tona të epidemiologëve, laborantëve, infermierëve në njësitë e kujdesit shëndetësor në të gjithë vendin. Prej datës 20 dhjetor, testimi i shpejt i antigenit do të shtrihet dhe në disa pika testimi të përcaktuara në disa poliklinika dhe disa qendra shëndetësore në Tiranë. Dhe më pas, sipas një kalendari, do të shtrihet dhe në disa struktura të kujdesit shëndetësor në të gjithë vendin. Planifikimi për testimin e shpejtë të antigenit do të bëhet nga sipas fashave orare të sistemit të ekzaminimit elektronik, gjë që lehtëson organizimin, shmang grumbullimet dhe siguron parametrat e kërkuar të mbrojtjes së shëndetit. Pikat e testimit do të bëhen të njohura në ditët në vijim dhe do të mbulojnë gjithashtu një numër të caktuar banorësh sipas një ndarje gjeografike që tashmë është bërë në funksion pikërisht të mbulimit të nevojave në funksion të testimit, diagnostik dhe hetimit epidemiologjik në teren. Prej datës 20 dhjetor, testet e shpejta të antigenit do të vihen në dispozicion dhe të spitaleve rajonale për rastet e urgjencave të dyshuara për post testimit që aktualisht bëhet me metodën klasike të PCR-it. Koha e nevojshme nga dita e hënë deri në datë 20 dhjetor është përcaktuar pra të vihet në funksion të trajnimit të të gjitha stafeve tona, edhe njësive vendore në qytetet e tjera, dhe të pikave në poliklinika apo qendra shëndetësore që do të bëhet ky testim i shpejt, dhe sigurisht edhe për stafet që do të kryejnë pra këtë testim të shpejt në strukturat e urgjencave në spitalet tona rajonale. Për ta përmbledhur, testi i shpejt i antigenit është vendosur të përfshihet pra në funksion të testimit, rritjes kapaciteteve tyre, në funksion të qëllimit madhor për ndërprerjen e zinxhirit të infeksionit dhe sigurisht për të garantuar më shumë shpejtësi
për të rritur aksesin në testim dhe sigurisht duke garantuar këtu edhe siguri në sensibilitetin dhe specificitetin e këtij testimi të shpejtë. Unë me njëherë dhe t'ja lë fjala doktoresh Binos për të nasqaruar më në detaj në mënyrë koncize për testimin e shpejt antigenit, i cili përfshihet pra në të gjithë strategjin tonë përsa i përket testimit, gjurmimit dhe izolimit, dhe më pas drejtores së operatorit të kujdesit shëndetësor për punën që po bëhet dhe që si do të realizohet konkretisht, si do të aplikohet në teren kërtes. Dhe më pas, do të kemi edhe një demonstrim të testit të shpejt nga epidemiologu i strukturave tona. Atëherë, unë duhet të them dy fjalë në lidhje me rëndësinë e testimit të shpejt, me testin e antigenit. Deri tani ne kemi kryer identifikimin e rasteve dhe të kontakteve të tyre nëpërmjet Deri tani ne kemi kryer identifikimin e rasteve nëpërmjet testit të PCR-it. Dhe testi i PCR-it është një test i cili identifikon acidin nukleik. Pra është një testim molekular. Testi i shpejt edhe ai është një test identifikues, diagnostikues, por në vend të acidit nukleik ai identifikon antigenin. Prandaj thon testi i shpejt i antigenit, sepse mund ketë edhe testet të tjera të shpejta, po që nuk janë testet antigeni. Prandaj është shumë e rëndësishme që kjo të dihet. Pra kjo është e rëndësishme. Pra ky test përdoret për qëllime diagnostikuese, pra të identifikosh person. Në bazë të prevalencës së smundjes në grupin e popullatës ku do të kryhet testimi. Ajo çka është e rëndësishme për të ditur është se ky test duhet të kryhet atëherë kur kemi një ngarkesë virale të lartë, pra brenda 5 ditëve të para të smundjes. Ai është shumë e rëndësishme kjo gjë që dihet. Pra nëse jemi brenda 5 ditëve të para të smundjes, garantohet ky test. Nëse do të kemi një person i cili do duhet të testohet për tej 5 ditëve të para të smundjes, atëherë do të ofrohet testimi me PCR. Pra këto janë elementë të cilat janë përshkruar në udhëzimin teknik. Ajo çka është e rëndësishme është që testi është shumë specifik. Pra ka një specificitet afër gati 100%. Gjë e cila e barazon atë me PCR-in dhe që nuk ka nevojë për përsëritje të tij. Pra, nëse ky test është pozitiv, ai është me të vërtetë pozitiv dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme sepse na jep rezultate në kohë reale, në kohë shumë të shpejtë. Testi përgjigjet merren brenda 30 minutave dhe kjo është një lehtësi shumë e madhe për t'i dhënë përgjigjen personit, për t'u ofruar shërbimin diagnostik dhe kurativ, por nga ana tjetër dhe për të lehtësuar hetimin epidemiologjik në kohë reale. Pra, është ky test i cili do na lejojë që të përmirësojmë disa element të punës tonë, sidomos në teren. Këto janë disa një përmbledhje në lidhje me testin. Përveç kësaj, po kryen trajnime në lidhje me testin, natyrisht edhe sigurimi i cilësisë së testit. Është një test i cili është i njoftur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe i aprovuar nga Agjencia e Kontrollit
të barnave dhe ushqimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, FDA. Pra është një test i cili plotëson të gjitha cilësitë e veta. Dhe nga ana tjetër, trajnimi adekuat i stafit do të bëjë që të kemi një test i cili do të aplikohet ashtu siç duhet në teren. Dhe ju do të shikoni edhe demonstrimin që do ta bëjë doktor Rexhepi. Këto janë pak a shumë në lidhje me testimin. Sa i përket aplikimit të testeve të shpejta, duhet bëj me dije që operatori shërbimeve të kujdesit shëndetësor ka filluar shpërndarjen e tyre, më specifikisht në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor Tiranë, dhe nga dita e hënë fillon shpërndarja e tyre pranë të gjitha njësive vendore të kujdesit shëndetësor. Në rastet kur do të ketë një indicie me qëllim evidentimin në kodë reale dhe sa më shpejt të shpërthimit të infeksionit, do të kemi aplikimin e testit të shpejt, dhe më konkretisht në institucione të kujdesit shëndetësor, afat gjatë dhe social, në shpitet moshuarve, në shpitet fëmijëve, në qendrat e pritjes dhe në institucione të vuajtjes së dënimit. Ashtu siç e tha dhe doktoresh Silva, operatori shërbimeve të kujdesit shëndetësor, në bashkëpunim të ngushtë me Institutin e Shëndetit Publik, ka filluar trajnimin e të gjitha ekipeve të terrenit me qëllim përdorimin me cilësi dhe efikasitet të testimit. Ky trajnim ka konsistuar në identifikimin e atyre si do të bëhet identifikimi i rasteve që ka nevojë për testim të shpejt apo për testin PCR. Si do të aplikohet ky test, teknika e aplikimit të testit të shpejt, si do të lexohet dhe do të interpretohet rezultati, masat mbrojtëse të stafit, si do të komunikohet dhe do të jepet përgjigja e testit, si do të komunikojë epidemiologu me mjekun e familjes dhe më pas mjeku i familjes me individën. Ka përfunduar trajnimi për Tiranën, do të vazhdoj trajnimi kaskad për të gjitha njësitë vendore të kujdesit shëndetësor. Ka për mbajtjen e tampon, tërsojmë në solucionin buffer. Pas kësaj, ne bashkojmë
tapën me mikropipetën, me epruvetën, dhe fillë pas kësaj ne herim tre pika në grobëzën e plakës plastike. Rreth 15-20 minuta e presim që reakcionit të ndodhë dhe kontroli me të në qëllasë dhe kemi reakcion pozitiv, kemi testin pozitiv dhe kontroli pozitiv që bërë dy bandë me ngjyrë të kuqe. Mund të kemi pastaj reakcion të lehtë, reakcion të fortë ose dhe reakcione false negative. Ka dhe operacione të vete që cilat janë të pasqyruar në protokollin e punës. Kaq. Përsa i përket pyetjes vaksinës, më lejoni që të them që qeveria shqiptare, që në kryet herës, është angazhuar në disa drejtime për të siguruar në kohë dhe për të patur akses në vaksinën e sigurt, efektive, në momentin që ajo të bëhet pra e disponueshme. Aktualisht, ne kemi në vijim pra realizuar disa hapa. Hapi kryesor është në përmjet angazhimit direkt dhe financiarisht me instrumentin e COVAX-it, një instrument i cili garanton akses dhe siguri në vaksinën efektive. Është bërë tashmë parapagimi në vlerën 3.9 milion dollarë për të mundësuar në momentin më të parë që tjetë e mundur dhe Shqipëria duke bërë këtë parapagim është përfshirë në dritaren e parë të negociatave pra për të aksesuar vaksinën. Aktualisht është në një proces negocimi pra me shumë kompani të cilat janë duke ofertuar pra për sa i përket procesit vaksinave dhe sigurisht sa në një kohë të shpejtë do të kemi informacionin do t'ju a bëjmë dije. Por paralelisht jemi duke vlerësuar në disa drejtime qoftë në përmjet shteteve të bashkimit e Europian edhe në mënyrë të drejt për drejt me ta mundësin për të aksesuar pra vaksinën e disponueshme edhe në përmjet strukturave të bashkimit pra Europian, por edhe në përmjet vetë vëndeve të bashkimit Europian në funksion të aksesit të sigur të vaksinave. Pa tjetër, përsa i përket unë e sqarova edhe më parë që në funksion të përfshirjes së testit të shpejtë të antigenit në strategjin ton të testimit, gjurmimit dhe izolimit, kemi siguruar në fazën e parë 100.000 teste të shpejtë të antigenit, jemi në procedura për të siguruar mbi 300.000 teste të tjera në vijim, dhe sigurisht në vijim të planeve që ne kemi bërë, nevojës që paraqet terreni, por mbi gjitha edhe planit aktual pra për përballimin e situatës dimrit, do të kvijojmë edhe me testet e PCR-it, pra që janë metoda klasike, standarde e
këti testimi. Pra, nuk do të ketë vetëm një testim të shpejt të antigenit, por do të jenë të dy metodat e kombinuara dhe kjo si pas udhëzimit të ekspertëve pra të bërë për këtë qëllim. Atëherë, ashtu si kur se ne e kemi bërë të ditur, puna nuk ka ndalur në asnjë moment për të siguruar kushtet e nevojshme, spitalore, infrastrukturore, pajisjes së spitaleve rajonale me linjat e oksigjenit aq shumë të nevojshme në të gjithë strukturat e përgatitura për të pritur raste të pacientëve COVID, por mos harrojmë diçka që spitalet rajonale që në krye të herës janë të përgatitura pasi rastet suspekte, ato të cilat janë kanë realizuar pra të gjithë ato procedurat paraprake dhe më pas në momentin që janë identifikuar janë transferuar në spitalet tona COVID të destinuara pra katër strukturat tona që tashmë janë në funksionalitet të plot, por të mos harrojmë që spitalet rajonale janë pjesë tërësore e sistemit shëndetësor dhe kanë qenë pjesë e përballimit të situatës epidemike që në kryet herës. Pambërsisht se përgjatë periudhës së verës ne nuk kemi ndalur në asnjë moment punën pikërisht për të përballuar një situatë të cilin ne e prisnim në bazë projeksioneve të pritshme dhe situatës në rajon dhe në Europë, që do të kishte pra një rritje të numrave për arsye të situatës vjeshtëdimrit, por gjithashtu edhe për arsye të rritjes e infeksioneve respiratore, virusit të gripit, dhe të mos harojmë që ne kemi garantuar 368.000 vaksina antigrip falas për kategoritë e riskuara, pikërisht për të mundësuar një lehtësim dhe të kapaciteteve spitalore në funksion të një mirë administrimi, sepse çdo mbingarkesë në sistem, edhe për arsye jo vetëm të COVID-it, por edhe për arsye të gripit, të mbivendosjes e infeksioneve të tjera, sigurisht përcjell pra një punë të shtuar në personelin mjekësor dhe infermieror. Ndaj, duke bërë këtë barrierë parandaluese në funksion të rritjes, pra dhe kemi realizuar dhe po vijojmë me vaksinimin ndaj gripit, dhe kapacitetet e spitaleve do të jenë sigurisht edhe më të disponueshme dhe më të lira në funksion të trajtimit të rasteve COVID. Ashtu sikurse e kemi thënë, janë 1600 shtretër në dispozicion dhe të mos harrojmë këtu që nuk janë vetëm shtretër, por janë shtretër të pajisur sipas atyre përqindjeve të përcaktuara në strategjinë tonë me linjat e oksigjenit përkatës, me të gjithë pajisjet mjekësore monitoruese përkatëse, me njësitë e vogla të reanimacioneve për çdo strukturë pra pavion COVID të ngritur në spitale dhe kemi një plan dhe si përfshihen spitalet në kuadër të strategjisë tonë, por dhe në kuadër të rritjes së numrave që mund të kemi në vijim pra gjatë situatës së dimrit. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ne tashmë kemi të funksional të katër strukturat tona, në momentin që do të kemi një mbingarkesë dhe do të kemi një rritje të numrave në spitale, do të hapen 5 spitale rajonale të para, më pas do të hapen në skenarin e 2-3 prej tyre dhe më pas 3 të tjera, pra në tërësi janë 11 spitale rajonale të cilat do të përfshihen dhe janë gati për të përfshirë pasi kanë gjithë kapacitetet qoftë mjekësore, biomjekësore pra për sa i përket aparaturave dhe sigurisht edhe të kapaciteteve njerëzore pra kur flasim për mjek dhe infermier. Dhe këtu më lejoni të shtoj edhe diçka që nga periudha e marsit deri më tani, vetëm për sa i përket strukturave tona në spitalet COVID janë më shumë se 280 mjek infermier të cilët janë punësuar, në tërësi pastaj në gjithë sistemin shëndetësor janë 850 infermier të punësuar, por flas për gjithë sistemin, qendra shëndetësore, ambulanca, spitale, personel të cilët janë përfshirë në strukturat tona të epidemiologjisë dhe 114 mjek mjek familje dhe mjek specialist të cilët janë punësuar për gjatë flasë gjithë kësaj periudhe. Pra jo vetëm me destinacion COVID-in, por në tërsi në sistemin shëndetësar. Po, kemi ndonjë pyetje tjetër?
Mirë, nëse nuk ka pyetje të tjera, shumë faleminderit për pyetjet dhe për angazhimin tuaj, medias dhe qytetarëve për mbështetjen, duke ju kujtuar edhe një herë që dhe duke garantuar në fakt që jemi duke bërë gjithçka që kemi në dorë për të përballuar këtë situatë, për të mbrojtur shëndetin e çdo qytetari dhe i gjithë ekipi shëndetësisë është në gatishmëri, është në këmb, mjekët janë duke bërë më të mirën e tyre, profesionistët e shëndetësisë janë duke bërë më të mirën e tyre, ne po vijojmë që të forcojmë kapacitetet e sistemit tonë shëndetësor, por sigurisht kemi të domosdoshme bashkëpunimin me qytetarët për dhe kërkojmë mbështetjen e çdo qytetari për ta kapërcyer këtë moment dhe për ta kapërcyer këtë moment e nevojshme është që sjellja e çdo qytetari të jetë ashtu sikurse e kemi thënë në rregull me rregullat e normalitetit të ri, duke i kujtuar të gjithëve që është shumë e rëndësishme, sidomos në këto momente, ruajtja e vetes, ruajtja e atyre që kanë afër, pra më të moshuarve, gjyshërve, gjysheve dhe e maskës, ruajtja e distancës dhe higjiena personale janë armët më të forta që ne kemi për të kufizuar për hapjen e virusit. Ndërkohë që muaji dhjetor është një muaj festash dhe padyshim ne nëse do të ishim në një kohë tjetër do të ishim shumë të lirë për të bërë të gjitha ato festa tradicionale që jemi mësuar, por kjo është një kohë kur do duhet që ta kalojmë me njerëzit e familjes së ngushtë dhe do duhet që festimet dhe grumbullimet t'ia lëmë një kohë tjetër, një kohë që do të vijë shumë shpejt dhe do të na sjellë dhe do të na vendosë të gjithëve bashkë në normalitetin që të gjithë ne duam. Po për sa kohë që ky normalitet nuk është, atëherë në këtë normalitet të ri me rregullat e reja, do duhet që të jemi të gjithë së bashku me përgjegjësi dhe me sjelljen tonë individuale për ta kaluar edhe këtë fazë së bashku edhe për të ringritur edhe më të fortë. Shumë faleminderit.